Parlamenti Shqipëris shpesh ka qenë vend rivaliteti me spalve politike, por situata e muajve të fundit ka bërë që disa propozime të rëndësishme ligjore për të cilat kërkohet marveshje të mos miratohen. Në tre muajt e fundit, deputetet e opozitës kanë protestuar dhe bojkotuar parlamentin pasi propozimet e tyre për ngritjen e komisioneve hetimore janë rëzuar nga socialistët. Kërkesa e opozitës bazojt në kushtetut dhe konsiderojt si një mjeti rëndësishem që mund kërkoj logari nga ekzekutivi. Si për të shtuar edhe më shumë konfuzionin, janë darë me styre dhe deputetet e opozitës nga partia demokratike. Janë disa projekt ligje që kërkojnë konsensus nga të duja palete që nuk mund të avancojnë më te i përshka këtë situatës, përshirë propozimet për reformën zjedhore, pagat e antarve të gjukatës kushtetuese, ligjet për reformën e drejtsi dhe zjedhja e avokatit të popullit. Një nga qështet më urgjente për të votuar është reforma zgjedore. Për të trajtuar atë është ngritur një komision për opozita përfajsojt në të nga deputet të grupit të bashës. Kundër janë deputetet e opozitës që i përkasin grupit të berishës. Ka patur disa takime, për asë një rezultat konkret. Deputetet e berishës e kanë kundështuar punën e komisionit, nërsa tatë bashës e kanë kritikuar këtë veprim. Një tjetës që është e pezull që kërkon miratimin e të gjitha palve është projekt Ligji Ministrisë e Drecis për pagat e gjyqtarve të gjykatës kushtetuese. Vetë gjukata kushtetuese ka propozuar që paga tjetër e 6.000 euro dhe ajo e kretarit të gjukatas kushtetuese e 7.000 euro. Kur u miratua për e të parë në vitin 2016, reforma në drejtsi mori një konsensus nga të gjitha palet, nda edhe ndryshimet e fundit të propozuara kërkojnë një miratim të til. Zgjidhja e avokatit të popullit është një tjitë të qështje pezlë që ka nevoj për konsensus politik. Në praktikën e kaluar parlamentare, avokati popullit propozoj përgjësisht nga opozita, por këtë herë socialistët dhe opozita janë largë një konsensusi, duke shkelur afatin kushtetues për zgjedin e kreu të rriti institucionit. Në përkejsimin e konfliktit mes opozitës dhe qeveris në parlament, ka ndikuar edhe reguloria ere, që undryshua në mes të konfliktit të 14 djetorit të vitit të kaluar, kur socialistët votuan që deputetët tani mund të preashtojnë dherin në 60 dit nëse shkelin reguloren. Raporti fundit i progresit i Komisionit Europian teksoj si një shqetsim të madh faktin se Parlamenti Shqipris ushtron shumë pa kontrol bi qeverin e Kryeministri Trama.